Nuk ka qënë as pak e leht për të gjithur të akorci në gjirin e 28 liderve europian për të trajtuar fluksin e math të emigrantve që rezikojnë jetën në ujrat e mezdeut, të mbledhur në një samit i ashtë zakon europian në Bruxelles. Ata kanë diskutuar disa orë rreth një plan një dhjetë pikë është të bazuar në tre bosht e kryesore, shpëtimin e jetës e emigrantve, shkaterimin e anive të trafikantve dhe stabilizimin dhe zhvillimin e vendeve të Afrikës përëndimore. Për shpëtimin e emigrantve, Bashkimi Europian ka aprovuar forcimin e operacioneve triton me një budget për 120 milion euro. Për të luftuar trafikantët, Bashkimi Europian do të angazhoj një operacion ushtarak, që do të keci bazë të oksore Italin dhe do të koordinojt nga shefja e diplomacisë europiane, Federica Mogherini. Aprovimi i operacionit kërko një vendim politik që duhet kaloj për mes kombeve të bashkuara. Vendet që kanë konfirmuar pjesmarja në këto operacion janë Italia, Greqia, Malta, Spanja, Belgjika, Holanda, Gjermania dhe Estonia. Ndërko, Britania e Madhe ka shprejur ga dishmërim për të vënë në dispozicion në mezdhenjë anjetë të flotës britanike. Së treti, lideret e Europian janë angazhuar për të përforcuar mbështetin e tyre për bashkëpunim lidhur me zhvillimin e vendeve të Afrikës përëndimore dhe luftën kunder emigracionit të palishëm.